të nderuar shikues, në studio jam me analistin dhe ekspertin e njohur të marrëdhënieve ballkanike dhe ato ndërkombëtare, Agon Maliqin. Agon, të falenderoj. Ndërsa në lidhje direkte nga Shkupi, unë kam kënaqësinë që të kem në lidhje profesor Mersel Bilalin, lektor universitar i ligjit ndërkombëtar dhe një nga njohësit më të mirë të realitetit në Ballkan. Profesor, ju falenderoj që jeni me ne. Falenderit kënaqësi të jemi mysafiri juaj, Franco. Falenderoj, profesor. Agon, doja që ta fillonim bashk. Cili ishte emocioni që përftove nga kjo bisedë me zotin Çanak? Besoj është një analizë shumë e saktë e asaj që po ndodh, e konfirmon një lloj përshtypje, e cila është krijuar se Vučić është ndoshta në pozitën më të dobët që ka qenë ndonjëherë. Dhe gjithë lëvizjet e fundit janë më shumë lëvizje, le të themi, të zorit, dikuj që është në pozicion defanziv, që mundohet të krijoj një teren politik, se sa të dikuj që ka një dinamik kështu në rritje dhe kontrolluese të zhvillimeve. Pra, është dikush që të gjitha shtyllat e pushtetit të tij po dobësohen, duke filluar nga i brendshëm, ku populariteti është në rënje dhe është shumë e qartë ajo që tha zoti Çanak është e vërtetë që akoma nuk ka një alternativë të strukturuar që mund ta sfidojë, mirë po aura e liderit të pamposhshëm dhe të fuqishëm i është humbur dhe legitimiteti politik është në pikën më të ulët. Së jashtëmi e ka një bashkim evropian që, përkundër vërejtjeve ndaj bashkimit evropian që nuk është aq i ashpër ndaj BE-s, megjithatë ne kemi një Serbi e cila nuk ka hapur akoma as edhe një kapitull negociues me bashkimin evropian dhe kushtet e BE-s për reformën zgjedhore, për ligje që kanë bëjnë me mediat, pra reforma demokratike mbeten aty dhe ai nuk do t'i bëjë ato, sepse ato nuk kuptojnë humbjen e mëtejshme të mbështetjes së tij. Së brendshme, pra andej nuk mund të shikoj për mbështetje. Dhe e treta do të thoja unë që ndoshta mund të duket pak paradoksale, sepse pritej që me ardhin e Trump tani do të forcoj Vučić, është ajo që realisht ka ndodhur është sidomos me këtë çështje në administratës Trump, ku SBA dhe Rusia flasin njëra me tjetrën drejt për drejt dhe nuk ka nevojë më për këta lojtarët e mesëm. Kjo e ul një farë forme peshën e këtyre lojtarëve, ku një lojtar si Vučić që pretendon se është një farë lloj balancuesi dhe lojtari, do thotë nuk është më i rëndësishëm as për Washingtonin dhe as për Moskën. Dhe në këtë kontekst Vučić duket që është krejtësisht i dobët dhe do ta huazoja këtë një metaforë thënie nga dikush i afërt me mua që tha nuk vlen më ajo thënia që Serbia po ulet në dy karrige, tha, është në karrikë rrotulluese. Dhe kanë filluar t'i merren mend. Pra, ai sikur nuk po di më se çfarë të bëj, ku të orientohet dhe vizita në Moskë e ka edhe këtë elementin pak të kërcënimit ndaj perëndimit, sepse Vučić po e shef që me BE, domethënë është bërë shumë e qartë që me Vučić në pushtet Serbia nuk ecën drejt BE-s. Kjo është këtë ai e ka të qartë tani. Prandaj ai thotë edhe koston, edhe çfarë do kosto që të marr, e marr, domethënë jam i gatshëm ta marr sepse e di që s'ka çfarë të humb. Dhe e dyta shkon në Moskë për të marrë pak mbështetje sepse vërtet ai ka frikë nga elementet pro-ruse, të cilat duke parë pozitën e dobët të Vučićit, tani besoj unë, vëmendja e opinionit, vëmendja e Rusisë, por edhe palëve të tjera, është kthyer më shumë te ajo se çfarë drejtimi dhe orientimi po merr opozita serbe që është në formësim. Kështu që më shumë e shoh një pozitë krejtësisht të dobët, por gjithsesi jo krejt parëziqe, sepse një kafshë politike e cila është e vendosur në qoshe është gjithmonë më i rrezikshëm. Mund të bëhet edhe më e rrezikshme. E qartë. Profesor Bilali,